jashtë bashkë. Po, Ja dhe këtë do. Vazhdo për viktimën ti. Do takohemi bashkë. Të, ha? Do takohemi bashkë. Atëherë të verdiste. Ma, ma të gjithë. Atëherë të verdiste, ha? Po na kërcënon. Mhm. Po. Për gruan time të kërcënoj jo ty. Çfarë do bash? Jo ty. Po kush ka bo ty edhe gjithë Shqipërinë. Ma kanë dërguar këtë video shumë njerëz, por duke më thënë që o po ti pse s'po reagon, jo po si ka, shiko, unë nuk mund të reagoj për çdo video që ju mund të më dërgoni pa e analizuar vetë dhe pa u futur një herë vetë se si ka ndodhur. E kam kthyer mbrapsht të gjithën deri pas prime se nuk e kam parë, që është e vërtetë, se nuk e shoh më bigun, le të themi që deri në orët e vona, se nuk ka ndonjë gjë wow për ta parë. Dhe shkova ishte rreth orës 2, 2 e ca, që kishte në 2 e gjysmë, duket diçka e tillë. E pash të gjithën dhe ndoqa se si ka rrjedhur gjithë biseda. Është miri që është manipulator shumë i keq në këtë moment që e çon në një rrjedh tjetër të gjithë këtë lloj debati. Se çfarë ndodh tani? E pa mirin që deri në një farë momenti ishte i vëzhguar nga kamerat, por atje mbrapa skenës nuk ka qenë i vëzhguar nga kamerat, në të njëjtin vend ku doli dhe Landi. Tani, në momentin që ai ka ardhur aty, mund të jetë takuar dhe me Landin dhe Landi mund të ketë thënë ndonjë gjë që patjetër duhet ta sulmosh Mateon ose bjeri Mateos ose ndonjë diçka tjetër, ndonjë informacion tjetër që ai pati një lloj reagimi shumë të tmerrshëm. Se logjika e Mateos, më duhet të them bravo për logjikën, për faktin sepse ishte duke i thënë që ti loja jote deri në këtë pikë ti ke ardhur me krevatin dhe me ndjenjat e fshehura kundrejt një vajze, atë që ta kemi thënë të gjithë. Mos ma thuaj këtë, pse ma thua këtë, i thoshte Miri, apo do të ndash nga gruaja ime, se do takohemi bashkë jashtë ne, se jo ti po as ka asnjë mua të ndaj nga gruaja ime me këto hipoteza që i hidhni juve, i tha Miri Mateos, sepse Mateo shumë bukur i tha që si s'tu bë ty vonë, më përpara ta thoshe këtë gjë që ta protestoje këtë gjë, të ishe revolucionar kundrejt kësaj gjëje që të gjithë të kanë thënë, apo të ka leverdisur që të ta thoshnin këtë pjesë se të duhesh për prime. Kjo pjesë ma atij Mirit i dogji jashtëzakonisht shumë, por duhet të thënë një gjë, në kronologjinë që bëri Mateo kundrejt Mirit ishte shumë i saktë, nuk e ka përmendur as gruan drejt për drejt, as në mënyrë direkte, as indirekte, thjesht i ka bërë lojën në mënyrë kronologjike të gjithën në kaq ditë që sa ka qenë Miri në. Pra, në një farë mënyre Miri e shfrytëzoi këtë situatë sepse unë mendoj që ai ndoshta është fryrë, është fryrë, do më thënë që nga kur doli që performoi këngën e tij me Landin dhe me Vesën dhe erdhi direkt në kundërsulm për Mateon. Se do Miri ta çoj këtë debat në këtë lloj rrjedhe, është punë për ta. Nuk ja ka përmendur familjen. Dhe fakti që produksioni rri kaq duar kryq, nuk e di se ku e çon mushka këtë produksion. Nuk e di se ku e çon mushka ata njerëz që e lejon këtë lloj gjuhe kaq kërcënuese, ishin duke fol për sa i përket lojës, jo në familje, se në 3 muaj, në 2 muaj sa ka Mateo aty, e kemi parë që nuk e ka përmendur në njëherë asnjëherë familjen e asnjërit aty. Po nejse, kjo ishte e gjitha, se e zgjata një çik.